Përshëndetje miq, unë jam Önder Karakish, shumë miq, shumë shok, shumë njerëz e pyesin, e kam dhimbje te qafa, e kam dhimbje te kryti, e marrova për e dhimbje, e jam sëmur, jam kyt, jam atë, qa mundem me ba? Kuptoj, njeri kur ka dhimbje, don me ba diçka me eliminu atë dhimbje. Qa do me thënë zgjedhje? Miq, kur e keni dhimbje, qose keni pi ilaç, qose keni shku te doktori, qose keni shku te fizioterapisti, qose keni marrë mjekimin, qose keni marrë ekzaminimin, mos e bani asgjë. I zgjedhje këto është. Mos e bani asgjë, thjesht 2 minuta ditë, 2 minuta është bela pak, 5 minuta ditë, a mundesh mos më ba asgjë. Me menajt këtu. Shife që ka mund përbëll. Drejtaren e të. Shife penxheren e të. Ashe. Thjesht, a mundesh më pa kot? Këtë penxhere thjesht kot, veç më pa. Mos më ba asgjë. E që do me thënë këtësh? Miq, kur nuk bane asgjë, kur nuk bane asgjë, aktivizoni nervi parasimpatike. Aktivizohet te trupi. Do me thënë, e shkon sinjal te truni, thot, qetësuje, qetësuje, s'ka një problem, gjithçka është rregull, ok, rregull, s'ke nevojë për që më pas stres, aktivizohet se parasimpatike. E kur aktivizohet parasimpatike, atëherë kimikat fillon me aktivizu, prodhu melatonin, serotonin, e fillon me qetësu trupin, më thënë. Ata kimika tjere që shërben për me qetësu muskulaturën, për me qetësu dhimbjen. A shef? Edhe fillon me qetësu dhimbjen. Per kyt, e kam ba edhe një ditë video që ose kene pa, shift në atë video. E kam thënë, moment të gjumit, pse nuk nëgjon dhimbje? E moment i gjumit, faza gjumit, ti nuk bën asgjë. E rahet, bjen qarkullimin e gjakut, bjen frymëmarrjen, më thënë, e aktivizohet nervi sistemi parasimpatike, do më thënë, shkon sinjal te truni, thot ashtë gjithçka është rregull, je në rregull, edhe aktivizohet ata hormona për me qetësu trupin, e qetësohet trupi, qetësohet dhimbje. Do më thënë, a keni kuptu tash? Ka herë, edhe mos më ba asgjë, është i zgjedhje gjithçka, më thënë, për këtë. Kur menoni ju me ba diçka, pa dashje aktivizoni as simpatike, sistemi simpatike. Do më thënë, kur aktivizohet nervi simpatike, më thënë, e qa bahet? Aktivizohet dopamina, adrenalin, qa bahet? E stresohet muskulli, stresohet trupi. E kur stresohet trupi, e nigjon edhe ma shumë dhimbje, e bllokohet truni, vjen mëna, është trupi don me lëviz, don me ec. Por atë moment ju e keni nevojë mos me ec, me qetësu, mos me nigju asgjë, thjesht doni me najt krejt qetë, më thënë, për kyt. Kur nuk i bane asgjë, me najt kot. E qa bahet? Aktivizohet parasimpatike. Ditën e mirë edhe mirupafshim.